Shqiptare e futbolit kthehet në shtëpi pas dy ndeshjeve të radhës, njërën e humbur dhe tjetërën të fituar. Në Çeki, për shembull, u rrahëm 2-0. Në Gjerogji, nga ana tjetër, fituam 0-1 duke rizjuar edhe njëherë shpresën për sa i takon asaj që mund presim. Por cilat janë detajet me Uvil Zajimin, do i diskutojmë në vijim. Zoti Zajimi, është kënaqësi gjithmonë t'ju kemë në studio. Me që jemi gjithashtu. Ju më përcillni emocionin e duhur kur flitet për sportin, aq më tepër për një person si puna ime që sportin e ndjek shumë pak dhe e njoh akoma edhe më pak. Kurse un kam mendim krejt ndryshe për ju, që edhe nëse mund ta ndiqni pak, po keni jashtëzakonisht informacion. Kështu që është një kënaqësi të komunikoj me ju. E provojmë sot. Cili është pozicioni ynë tani në grup pas kësaj fitoreje të fundit? Atëherë do ta nisim nga fundi, kur menduam se shpresat pothuajse kishim të humbur, ato rikthyen prap, na rikthein kandidat, na rikthein favorit, na rikthein pretendent, na rikthein një skuadër me autoritet, një skuadër me filozofi, pra ajo që ne patëm frikë se do ta humbisnim sepse duke referuar ndeshjes me Gjorgjin, që ishte një takim i vështirë, dhe që do të kishte një kthim mbrapa, një hap i gabuar që gjykoj se do të kishte pasoja për skuadrën, për mentalitetin, për filozofinë, për situatën, për gjithçka, por normalisht edhe për ne shikuesit, admiruesit, sepse nga ai lloj kulmi, pra nëse do të konsideronim të tillë që i tillë është në farë mënyrë në finalet e Europianit të Gjermanisë, të psuaj një disfat të tillë nuk do të ishte as pak e këndshme. Kështu që unë gjykoj që nuk mund t'i them fatit, sepse sigurisht që fati është pjesë e ndeshjes, e lojës, nga njërë thotë që kërkohet pak fat, jo, shumë fat kërkohet, por që mënyra se si u trajtua jo ndeshje, mënyra se si u zhvillua jo ndeshje, mënyra se si mundëm pra të përballonim një kundërshtar të vështirë, një kundërshtar që është në formë, unë gjykoj që potenciali kësaj skuadre dhe identiteti kësaj skuadre është aty ku duhet. E drejtë, por ne i kthyem restun Gjorgjis, nuk bëm të njëjtën gjë me Çekin, dhe nuk e dia do e kemi të mundur që të japim një rezultat 2-0 në ndeshjen e kthimit. Ju mendoni njësoj? Shikoj si gjykoj unë, me Gjorgjin patëm dy pamje pothuajse identike. Atë që Gjorgjia na bëri ne këtu, ne ja bëm Gjorgjis atje. Pra u zhvilluan një lojë me të njëjtin rezultat një farë mënyre, me të njëjtin filozofi, por në kahë të kundërta. Pra ne këtu nuk u shfaqim me Gjorgjin as pak, kurse Gjorgjia nuk u shfaq me ne atje, sepse edhe për mënyrën si lujti Gjorgjia këtu dhe ne atje. Kështu që pra për t'ju rikthyer takimeve me Çekin. Takimet me Çekin, një farë mënyre, ka një lloj traditë ndërmjet nesh edhe futbollit lindor, siç ka qenë Çekia. Shumë pak kemi luajtur, por një farë mënyre ekziston një lloj tradite në të kaluarën, edhe pse Çekia është një skuadër futbolli vështirë, skuadër e fortë, pra me lojtarë që i luajnë në Europë, dhe që do të jetë një takim më i vështirë se takimi që u zhvillua në Çeki, për disa arsye. E para sepse skuadrat nuk kanë shumë basin. Aq më tepër Çekia. Për ne është pak më delikate se luajmë fushën tonë dhe fusha juaj, fusha jote kërkon në rezultatin, kërkon paraqitje dëshmirë, ke publikun, ka shumë element që ti duhet t'i plotësosh. Ngjëherë un jam dhe me teorinë që shiko, më mirë merr 3 pikën, merr të ke, sigurisht që ke presionin, por ngjëherë ndeshjet duhen trajtuar me një lloj filozofie edhe pse janë fushën tënde, sepse po tregoj nëse edhe ju e keni parë Itali-Belgjik. Italia pjesën e dytë u kthye në mbrojtje, nuk donte të humbiste. Pra janë disa ndeshje që duhen trajtuar dhe në një mënyrë krejt ndryshe. Entuziazmi, presioni, gjitha duhen administruar në mënyrë perfekte që të merren 3 pikët. Loja e bukur, pa 3 pikë nuk ka vlerë sepse është një shprehje që loja e bukur, ndeshja e bukur harrohen në fuqi mbetën pikët. Kështu që është një ndeshje shumë delikate. Është delikate edhe për një fakt arsye tjetër, në raport me tifozerin, që do jetë një tifozeri e jashtëzakonshme, por që do të kërkohet një tifozeri e edukuar në kuptim figurativ, sepse tifozeria është shembullin e kundërt, thonë ju. Është shumë e rrezikshme, pra nuk duhet asnjë lloj hakmarrje, asnjë mlef, asnjë lloj veprimi gjesti, sepse një rezultat pozitiv mundet të ketë pasoja ndëshkuese nga UEFA me radhë me radhë. Pra kërkohet në të dy drejtimet kërkohet një lloj interpretimi sa në fush aq edhe në shkallët e stadiumit. Por mos harrojmë që janë dy skuadra si Çekia edhe Ukraina, janë dy skuadra që kanë futboll me traditë, një futboll që çdo lloj rezultate me këto dy skuadra është krejt i pranueshëm. Mos kemi atë euforinë që shiko se jemi fusha jonë edhe në mundet pra që përkundërzit
unë gjykoj që kërkohet një interpretim. Ne provuam fundje me Gjerogjin që edhe në fushën tonë nuk arritëm. Kërkohet një trajtim shumë profesionist i dy ndeshjeve. Zoti Zajimi, Eral Kodheli, producenti i sportit në 2CNN, më tha një javë më herët që duket si kur ne kemi një farë mallkimi, edhe në 2016, pasi u kthyem nga Europiani dhe luajtëm shumë mirë atje, prapu përballëm me këtë zhvlerësim të rolit të kombëtarës në ndeshjet që pasuan. Edhe këtë herë ndodhi një gjë. Ju mendoni se është çështje mallkimi apo ai fati që përmendët pak më herët, apo neve na e zbërthejnë lojën në këto kompeticione të mëdha dhe e kuptojnë deri ku e kemi maksimumin dhe na godasin aty ku është pika më e dobë? Jo, nuk besoj. Nuk besoj sepse ka disa faktorë sipas gjykimit tim dhe me informacionet që marrim, nuk kemi vetëm ne që kemi këto lloj problemesh. Mos harrojmë që jemi në një fazë ku ekipet erdhin nga Europiani. Mm-hmm. Dëshira maksimale për qenë angazhuar maksimalisht nuk është e tillë si para Europianit, apo jo. Pra ka neglizhime, ka mos impenjime, mos angazhime të futbollistave dhe sa erdhi shumë shpejt. Pra kur shumë kampionate dhe nuk kanë filluar apo sa kanë filluar. Dhe ajo që unë gjykoj janë që po dia par dia kam dëgjuar në një mision që lojtarët sot në Europë mund të kenë një bilanc deri në 80 takime. E mendoni që do të thotë 80 takime për futbollistë? Mendoni një futbollist po them si Kvarja Skelia për shembull, o Gjimshiti, lojtari që pra llogarisë çfarë ndeshësh kanë në Europë me radhë. Dhe një farë mënyre edhe bjen dhe ai lloj angazhimi maksimal. Nuk është më ajo fanella kombëtare që shiko se këtë kemi dhe përkundërzi lojtarët kanë interesa sot dhe në për klube. Këtë po e vëmë re, po shikojmë dhe lojtarët e mëdhej që më tepër intereson të luajnë me klube. Kështu që unë gjykoj, pastaj në dy ndeshje ne patëm dy takime që unë s'mund të ta akuzojnë, thonjë zakontare në ekipin përfaqësues. Humbëm këtu me Gjorgjin që Gjorgjia dhe të mund. Apo jo, nuk lujtë mirë, sigurisht ka detaj element saj, por Gjorgjia dhe të mund. Ndeshën tjetër, në Çeki, edhe Çekia brënda, por fitorja në Gjorgji, tregoj që skuadra e gjeti ekuilibrin, e gjeti nivelin atë çfarë kërkohet. Mos sarrojmë që... Gjeti ekuilibrin apo ndroj formacion? Jo, gjeti ekuilibrin. Tani do të mund të referohemi disa elementëve. Për shembull, që sigurisht zëvendësimi i 3-4 lojtarëve, rifreskrimi i 3-4 lojtarëve, por mos harrojmë që mos europianit lojtarët nuk mund të hiqeshin më njëherë. Por unë gjykoj që zëvendësimet kanë qenë me shumë vend dhe dhan rezultat, ishin produktiv. Pra, hysa në një farë mënyrë mund ta konsideroj cikël të mbyllur, apo jo. Pra, aktivizimi i lojtarëve, unë pash që rifreskuan skuadrën, kishte tjetër entuziazëm, mos harrojmë që rezultati në Gjorgji nuk është marrë rastësisht. Nuk është marrë me një lojë të mbyllur, me një rastësi, por atje është luajtur. Në Gjorgji është luajtur. Pra, tregon që ka altë ullje dhe ngjitje, si kemi ne, po i kanë dhe shumë shtete në Europë, dhe si që thash, një ndër nuk është punë mallkimi, gjykoj, por Italia, në të, se po bëjtë sa karasime, në 82-shin doli kampion bote, në kampionatin Europian u eliminua, sepse vinë nga një lloj ngarkese shumë të madhe, përfaqësimi me dinjitet, përfaqësimi i lodhshëm, angazhim, presion. Spanja lojtar... ka pasur një tip fat. Dhe nuk mund të pretendosh që lojtarët kanë të njëjtin pra karikim edhe për këto ndeshje që në një farë mënyrë duhet thënë që janë ndeshje që në fund fundit një kompeticion që nuk ka vlerën maksimale siç është kampionati evropian, siç është kupa botës, por është një eveniment ndërmjetës midis këtyre dhe që nuk i ngranon maksimalisht sportistët. Megjithatë, sikurse mua shumë shumë Juve ju ka bërë përshtypje deklarata e Silvinios fill pas ndeshjes me Çekin, ku tha se ata luajtën përballë nesh sikur po luanin me Brazilin. Nuk mendoni që ne ishim të dobët dhe nuk i afroheshim kursesi tikatakas? Shiko, problemi është si gjykojnë që trajnerët gjejnë mënyra për të justifikuar, për gjetur për një lloj filozofie, por ai e din, edhe sidomos janë ca shpreha edhe për kështu shpreha gazetareske, për opinion, për publikun, shpeshherë nuk thohet e vërteta ajo që trajneri, stafi i tij din. Ajo që unë pash se ky trajner ishte se me një herë ndroi skuadrën, aktivizoi 2-3-3 dhe s'kishte nevojë për komente dhe ato që tha, jo Brazili, jo Çekia, nuk i dha shumë rëndësi, aq më tepër që kemi mësuar me trajnerët, aq më tepër që ky është një trajner brazilian, lojtar, po ja, pra me një edukat braziliane, po është rritur, ka jetuar në Europë dhe njeh mjaft mirë çdo të thotë, një intervistë pas ndeshjes, një intervistë para ndeshjes, si duhet ta administrosh situatën, dhe un kam parë në ekuilibër absolut te ky trajner edhe në
ato komentet pas lojës, në konferencët për shtyp, asnjëherë entuziast, në ekuilibër dhe realisht unë nuk mund prisë që Silvinho ta akuzonte skuadrën për humbjen për këtë, por një lloj ekuilibri dhe që më pëlqen këtë njerëz sepse siç e kam thënë, edhe njoh pak nga afër e shoh njëri që me të vërtet administron një potencial për të qenë atë rol. Megjithatë ju e përmendët që e pëlqeni këtë trajner, por unë nuk mund të ripat ju a bër këtë pyetje. Ishte faji më shumë i skuadrës apo i skemës që trajneri vendosi të hidhte në fush? Kjo është një pyetje që bëhet si zakonisht. Trajneri praktikon, pra aplikon, orienton skemën, orienton element, karikon skuadrën me radhë në fushën lojtarët. Ka dhe, janë ata që ka dhe disa luaj. Ka dhe disa element të tjerë, për shumë, jo vetëm ekipin shqiptar, por edhe kur trajneri shikon që një lojtar mund mos jetë maksimalisht në formë. Për shembull Hysaj, pari se mund të lejë jashtë formacionit. Janë dhe disa detyrime morale, disa detyrime filozofi, psikologjike për skuadrën, kështu që në fushën lojtarët. Po pse për fitoren që bëm në Gjerogji, nuk besoj, pra një lloj taktike e orientuar nga Silvinho, por në fush ishin lojtarë do që vrapuan, që goditën, që krijuan presion, që ishin të ngranuar me njëri tjetrin, pra një frym grupi për t'u admiruar në Gjerogji. E kanë problem shumë skuadra. Milani në krist plot sepse i mungon fryma e grupit. Po intervistat e fundit nëse keni parë, pra ju televizionistët, jo problem i madh. Interi ka probleme për skuadrat që mungon fryma në grup. Silvinho në pas të skuadra me Gjorgjin, një frym grupi, gjithë për para, gjithë mbrapa, pra dhe më përqeo, jep shpresa për të armen. Do t'jemi dhe të koshien që Shqipëria, dhe një farë mënyre, nuk mundet që tjetë me një herë kemi pretendime, por sigurisht që pjesmarja në Europian, pjesmarja dytë në Europian, pra kemi edhe rritën pretendimet, por gjithmonë do t'jemi me këmë më të në tokë. Mirë po, tifozët janë ata të vetmit ndoshta që se kam praktisur asnjëherë skuadrën dhe do duhet ta bëjnë këtë më së shumti. Sikur se e thatë ju me shumë takt nga ana tjetër, por mos të kundër përgjigjur në të njëjtën formë ndaj Çekis. Këtu lind pyetja. Ju sa dakord ishit me qëndrimin që patëm ne karshia tyre flamujve të vëna me kryq apo thirrjeve raciste të cilat nuk e ndaluan lojën? Sigurisht që është ajo ka krijuar një situatë që të tensionuar. Një situatë që askujt nuk e pristim që është e vërtetë, aq më tepër në Çeki, vendin e kulturës e me radhë, një shteti me traditë me universitetet e para, si më thon Çeki, të historisë, nuk e pristim. Sigurisht u gjendën pa të befasuar, sigurisht që mundet të kishte një reagim nga stoli ynë, sigurisht që mundet të kishte një reagim nga arbitrat në fushën e lojës, sigurisht mund të kishte një reagim nga kapitenët, pra një atmosferë ku ashtu si një lojtar me ngjyrë, i cili pra vërshëllet kur është në fusha të tjera dhe ai lën lojën, largohet, mundet që të ishte bërë edhe nga ekipi jon. Të ndalonin lojën për një çast, të ishin flamurët, pra të kishte një lloj reagimi absolutisht për ta lënë lojën, por të kishte një lloj reagimi. Por nganjëherë nuk i vej faj sepse janë situata që je i paprgatitur. Në këtë rast edhe arbitri që një arbitër me eksperiencë nga futboll nga Franca duhet të ishte më, por që flamuri dhe si është lejuar i flamurt futet. Pra, situatë që se cili ka pjesën e vetë, pjesën mundet edhe që tishtë marrë një këto format, të ndaloj loja, kapiteni ekipi shqiptar, mund qote arbitri, nuk vazhdem lojen, po më stishtë në to, pra, të kishtë disa reagime. Nuk u bën, asë nga arbitrit, UEFA sigurisht që do të marrë i masë me radhë, por, të ashti në takon ne, që t'jemi të mençur, të kujdesshëm për të mos bërë, mos krijuar asnjë lloj situate, pavarësisht nga rezultati i lojës, se mundet që nuk urojmë të jetë në avantazh Çekia dhe reagimi i tifozëve, një veprim i arbitrit të jetë, por që duhet në mënyrë absolute, ja, se do në rikthenke skenat e Beogradit dhe një farë mënyre në sot në kohët moderne ai ky lloj mekanizmi ka sikur shlon pak pas, edhe pse në ajo tradita e famshme kur hymnet në të këndohen, njerëzit qoheshin këmbë, që ndonin korrekt, sot dëgjojmë që vërshëllehen himnet, ajo që ndodhi me Italinë, besoj e keni dëgjuar me Vatorpolin, që e kanë dënuar që i kthyn kurrizën në ndeshjen me Spanjën, himnit dhe që e kanë dënuar 6 muaj, i kanë dhënë një dënim të jashtëzakonshëm pra, por që ndodhin sot, kemi dëgjuar pra vërshëllehet himni me radhë. Sigurisht që nuk janë në traditën e shumë shteteve, aq më tepër në vendin tonë që nuk e kemi patur kur. Sigurisht që kërkohet një reagim shumë më tepër se sa sportiv.
Një pyetje e fundit lidhet drejt për së drejti me financat, me vlerën e kartonit. Flasim gjithmonë, kur i referohemi kombëtarës tonë, shohim që ajo e ka vlerën e ulët krahasuar me skuadrat respektive. Është bërë vlera e kartonit përcaktuese e mënyrës se si luhet futboll, e nisë këtu edhe nga fakti i statistikave që Ronaldo është më i paguari ndër gjithë futbollistët, i dyti vjen Messi e kështu me radhë. Shikoj, do të jap një shembull, kur luajti për Superkupën e Evropës Real Atalanta, vetëm një futbollist i Realit ishte sa gjithë klubi i Atalantës në kuptimin figurativ. Kështu që unë nuk e konsider secili klub, secili shtet ka potencial, ka anën financiare, kartonin e me radhë. Ai që unë gjykoj është që shpresoj dhe uroj që tek ne të kthehet kartoni, pra gjimshiti, kartoni gjimshisë është lojtar i rëndësishëm, me autoritet, lojtar, me eksperiencë, që i jep një frym tjetër grupit, se mos harrojmë që kemi luajtur dhe pa një lojtar të tillë, dhe që të rikthehemi të shikojmë një ndeshje, duhet të interpretohet mirë, nuk duhet takim të bukur, se vjen edhe 3 javësh, do më thënë shumë afër, nuk duhet takime të bukura, duhet ndeshja të mos të humbasim. Së dhe barazimi më mirë një pikë se asnjë pikë. Kush është më me interes ndër dy ndesh? Të dyja janë vështira, të dyja janë me interes. Janë futboll me traditë, shiti Ukraina e Shevçenkos vjen luan këtu, mos harrojmë janë lojtarë që luajnë nëpër Europë, Çekia po kështu. Kështu që duan vërsuar të dyta. Momenti i parë mund të ketë kapur skuadra disi të papërgatitur, sa tash vinë nga një fazë pushimet e verës, kampionati evropian, se kanë qenë skuadra të gjitha që kanë qenë në kampionat evropian, apo jo. Kështu që tani që skuadrat lojtarët fillojnë java 8 në Itali, java 8 në Gjermani, kur lojtarët në Angli e me radhë në Spanjë, sigurisht që skuadrat marrin forma të tyre në crescendo dhe nuk kanë më ato skuadrat e ndeshjeve të para, Ukraina, Çekia, Gjerogjia, pra duhet një lloj kujdesi e zakonshëm edhe në trajtimin e ndeshjeve. Kam besim sepse ky trajner më jep një lloj entuziazmi, e shikoj një lloj komunikimi me lojtarët, me grupin dhe që shpresojmë të shikojmë ndeshje të mira në fund-fundi dhe stadiumi të mbushet, pra të kemi një dy takime me një lloj entuziazmi i cili në përgjithësi na mungon dhe gjatë fundjavëve të ndeshjeve në kampionatin tonë. Fakti që futbolli, jo vetëm sporti në tërsi, po futbolli komentohet për te 90 minutave të lojës, do të thotë që ka interes të dëgjohet edhe opinionet të ndryshme dhe këndvështrime gjithashtu se si është një ndeshje. Për këtë, unë ju falenderoj që ishit në studio dhe sot këndvështrimin tuaj. Nëjësia ime.